Njeriu i veshur me fustanell shqiptare që shihni në këtë foto ishte mbreti Otto i Greqisë pas kryengritjes së viteve 1821-1832. Ishte një princ gjerman nga Bavaria, nuk ishte asnjë lidhje gjaku me grekët, por e dërguan dhe kur orëzuan, mbret fuqitë më dha të Evropës, që në këtë kohë e kishin futur shtetin e Brisht Ballkanik në sjetull, duke marrë rolin e protektorëve. Përpara se të vishte dhe të fiksohej pas fustanellave, mbreti Otto i kishte njohur shqiptarët në rrethanat e një ngjarje mbreslase. Kishte ndodhur në Misolongji, në qytetin simbol të kryengritjes për pavarësi, aty rreth vitit 1837, 5 vjet pas nisjes së mbretërimit të tij në kohën kur po mbarteshin eshtrat e heroit të kësaj pavarësie, sulioti të çamrisë Marco Bocciari. Mbreti nxjerr nga Kafka e Marcos plumbin fatal, por kur dëgjon oratorin të përmend Marco Bocciarin dhe heronjtë të tjerë të kryengritjes duke cilësuar si prije sarvanitas të Greqisë, fytyra i ngrin e mbushur me habi. Mitropoliti i artës, i cili e vëzhgonte me kujdes këtë sjellje të mbretit, godet gjithinat spektrin për tokë dhe i shpjegon: "Po madhëri, Shqipëria i ka lindur prisit e kombit tënd." Më pas, mbreti Otto duhet këtë mësuar se si në vendin ku ai mbretronte, 90 nga 100 heronjtë e kryengritjes që sulli çlirimin përfundimtar të Greqisë nga otomanët, ishin shqiptarët, shumica emigrantë të hershëm, pjesa tjetër nga trojet e tyre autoktone. Për ta mbyllur këtë histori, mbreti Otto duket se ka mbetur i dashuruar pas fustanellës shqiptare, sepse që nga kjo kohë garda mbretërore, që dekada më vonë u konvertua në gard presidenciale, nisën të shfaqen nëpër parada pikërisht me këtë veshje heronjsh. Por edhe vetë mbreti Otto nuk e ka hequr nga trupi, pasi me një veshje të tillë, ai është fiksuar edhe në momentin e dëbimit të tij nga Greqia, në vitin 1862. Por edhe më pas, teksa kalon të pjesën e mbetur të jetës në Gjermani, në vendin e tij të origjinës. Por çishin këta shqiptarë që gati dy shekuj më parë pas kishin mbajtur barën kryesore të luftës për çlirimin e Greqisë, duke larë me gjak një tokë që nuk quhej shqiptare? Ku vendoseshin në territorin e grekëve ngujimet e tyre, lagjet, fshatrat dhe qytetet? Çfarë thot historia për kohërat se kur shfaqen dhe përse ishin ngulitur në këto troje të huaja këta burra të ashpër të veshur me fustanella? Historianët shpjegojnë se emigrimet masive të shqiptarëve, kryesisht të pjesës jugore apo Toskërisë, në drejtim të jugut apo të trojeve greke, kanë nisur në momente të pasigurive të mëdha kombëtare, në momente pushtimesh të egra, në momente kur për të siguruar mbijetesën u është dashur të largohen bashkë me familjet nga trojet anëtare. Rënja e perandorisë bizantine, ardhja e sundimit sërb Stefan Dushanit, që edhe ajo ndodhi me dhunë sipas burimeve historike dhe me një përplasje të fortë midis shqiptarëve dhe sërbëve, këto shkaktuan elemente pasigurie natyrisht, ishte një përmbysje sistemi, po themi, duke kujtuar dhe përmbysjen e sistemit tonë në vitet 90 apo e të shekullit të 20, aq më shumë që në këtë kohë pati ndryshime të mëdha ekonomike, social-ekonomike, të cilat shkaktuan një potencial të madh emigrues. Dhe që nga mesi i shekullit 14, ne kemi shenjat e para të një emigracioni masiv nga trevat jugore të Shqipërisë, kryesisht duke filluar nga Berati e deri poshtë në Epir, në drejtim të trevave, po themi, greke. Dhe shenjat e para i përkasin pikërisht rrotull vitit 1325 në zonën e Thesalisë fushore, deri në gjirin e Fteleonit, aty zona fushore e Thesalisë, jo malore, se në zonën malore shqiptarët dëshmohen shumë herët, kanë qenë, si thua, ngulitur në ato treva. Ndërsa studiuesi tjetër i historisë së arvanitasve, doktori Irakli Koçollari, shpjegon se një tjetër arsye e emigrimit të shqiptarëve në Greqi që rezulton edhe e provuar me dokumenta shpjegohet me ftesat e bëra nga sundimtarët, qoftë ata bizantin, qoftë venedikas, të cilët duke i vlerësuar shqiptarët si forca të afta ushtarake, i joshën, i sollën dhe i vendosën ata pranë pikave strategjike të territoreve që zotronin. Dokumentat e shkruara që gjejmë janë e para vitit 1181, që i takon Nikifor Botiniatit dhe Aleks Komnenit, perandor Bizanti,
i cili bën fjal për pranin e shqiptarve në zonën e Greqisë qëndrore, në Thesali, jo element shkëputur po masiv të vendosur në vendbanime dhe në teritore të këtyre zonave të Thesalisë. Mbas vitit 1181, ne gjejmë përsëri në dokumenta prap bizantine, që janë akte perandorake, urdhra, krisobula të lëshuara prej perandorëve të Bizantit. I gjejmë në vitit, dokument tjetër është i vitit 1286, edhe kjo konfirmon pranin e shqiptarve të larguar në mënyrë masive dhe të vendosur rreth disa kështjellave në zonën e Thesalis, dhe mandej kemi përsëri në vitet 1315 dhe më pas 1333, i vitit 1933 nuk është më bizantin, është i një prej historianëve më të njohur të mesjetës venecian, është Marino Sanuto, i cili në të njëjtën kohë është një nga burimet kryesore dokumentare për historinë e Shqipërisë të kësaj kohe. Të gjitha këto dokumente provojnë jo vetëm praninë e shqiptarëve tani më të vendosur në zonën e Thesalisë, por edhe në Peloponez, edhe në Atik dhe në Beoti, e thënë me fjalë të tjera në Athinën e sotme dhe në krajinën, në gjithë krajinën dhe fshatrat rreth Athinës, si dhe në zonën e Tebës antike ose të Thivës së sotme. Po përse Bizanti dhe më tej Venedikasit kishin parë tek shqiptarët një rast të veçantë dhe shumë të suksesshme luftëtarësh? Përse në këtë kohë në Ballkan, apo më saktë në Gadishullin Ilirik, siç quhej në atë kohë, shqiptarët duhet të veçonin nga popujt e tjerë? Shqiptarët kishin një rol veçantë perandorin bizantinë, dhe mund të them që ndër popullsitë e ralla, e cila në burimet bizantine del me emrin e vet, si shqiptar, albanoj, thonë tekset bizantine të historianëve, të kronizëve, apo dhe aktet zyrtare të perandorëve bizantinë, të cilët kishin thash një individualitet të veçantë, ndërkohë që popujt e tjerë që ishin futur në perandorinë bizantine, siç ishin grekët, slavët e ndryshëm apo popullsitë e Azis, përfshirëshin në termin bizantin, romajoj, pa të themi pa një identitet, kështu në kuptimin semantik të fjalës. Shqiptarët dalin veçantë sepse kishin një rol dhe një vendosje geostrategjike të veçantë, kontrollonin, si thua, kufit perëndimor për antologjisë bizantine, ata që ishin dhe më të ndjeshëm ndaj perëndimit, sepse ishte kjo pikërisht Dursi, Vlora, portet kryesore perëndimore të Bizantit, dhe rruga Egnatia, e cila qonte nga Dursi deri në Konstantinopoj. Ky ishte zinxhiri, si thua, në cilën janë zhvilluar ngjarjet më të mëdha të rrotull 5 shekujve perandorisë bizantine në këtë krah. Për këtë arsye shqiptarët, të cilët trashgonin që nga kohë e lirëve një ca karakteristika, të cilët i vënë në dukje edhe historianën romak dhe para tyre edhe historianët grek, popull luftarak, rezistues, i etur për liri, popull që donte autonomi, Perandoria Bizantine u detyrua të njohë shqiptarëve një status të veçantë, pra një autonomi e cila vërtetohet me dokumenta, me traktate të veçanta, synthikas, thonë burimet bizantine, në bazë cilave shqiptarët, edhe në kuadrin e Perandorisë Bizantine, ruanin autonominë e tyre, të drejtën për të pasur autoritetet e tyre drejtuese, përjashtime nga taksat dhe nga detyrimet që normalisht Bizanti kërkonte ndaj popujve të nënshtruar, dhe kishin vetëm një detyrim, i cili ishte paraqitja me ushtri në rast se perandori Bizantin kërkonte në rast të luftrash. Dhe ky status quhet izopolitia dhe del qartas nga një autor bizantin, nga Mihal Ataliati, sheku i 11. Studiues dhe historian mendojnë se një tjetër arsye migrimit të shqiptarëve në këtë kohë në drejtim të jugut ishte edhe fakti se popullsia autoktone e Greqisë ishte reduktuar shumë në numër, duke lënë zonat të tëra të shkreta. Ndërsa mbushja e këtyre zonave me popullsi shqiptare më shumë se me planet e Bizantit dhe fuqive të tjera ushtarake të kohës për kontrollin e lëvizjeve të popullsisë në Gadishullin Ilirik, ngjan me tendencën për të populluar këtë zonë me një racë të fortë dhe vitale. Greqia asaj kohe ka një reduktim masiv të popullsisë saj, që vjen sa për shkak
të kryqëzatave dhe luftrave të shumta, aq edhe për shkak të epidemive. Kujtojmë se në këto shekuj, për shkak të epidemive shumta, popullsia e Europës gati përgjysmohet. Këto territore janë objekt i goditjeve dhe i sulmeve të vazhdueshme nga të gjitha anët, si nga deti, për shkak të pozicionit që ka Greqia. Kjo kohë është periudha e ndeshjeve të mëdha. Kërkonte një lloj mbrojtje sepse perandoria bizantine në këto territore merrte goditje të rënda gati vdekje pruse. Në këto shekuj që përmendim, është bërë evidente fuqia luftarake e popullsisë shqiptare, por duhet kemi edhe një bum demografik në territoret shqiptare që fillojnë nga Arbëria e Jugut, Arta, Preveza, pra këto zona më jugore të ekstremit, zone Çamërisë, Thesprotia dhe pastaj vinë zone Arbërisë jugore. Por nga cilat vise të Shqipërisë kishin zbritur këta shqiptar, që nga grekët quheshin Arvanitas, nga otomanët Arnaut dhe evropianët Albanez apo Alban. Duke u nisur nga trashëgimia e mbiemrave të fisëve, duket se ata fillimisht janë shpërngulur në drejtim të jugut, nga zonat e Çamërisë, ndërsa më pas nga pothuaj e gjithë Shqipëria jugore, deri lart në Elbasan. Në radhën e emigrantëve dhe të emigrimeve të shumta shqiptare që janë të mëdha në numër siç thamë, bën evidente edhe kujt krahin e i takojnë, nga cila krahin u larguan këta emigrant. Në përmenden emrat e fiseve të tyre, por në shumë rast e përmenden edhe me emigrantët mbajnë si mbi emër emrin e fshatit ose të krajinës pre nga janë larguar. Ndër ato që janë të shkruara e zesa mbi të bardh në dokumentet bizantine, janë shumë evident, sepse janë edhe shumë të mëdha në numër si emigrime, janë emigrimet e udhëhequra nga prisi Gjimbu e Spata. Emigrimet e këti fisi, të spatajve, të zgurove, të buajve, janë të larguar kryesisht nga zona e Artës, bile largimet kanë qenë aq të shumta sa duket kanë shkaktuar dhe ndryshime demografike, sepse janë largime një herë, për shumë, një masiv është 12.000 emigrant. Po mendoni që në mesjet popullsit e qyteteve nuk i kalonin të 3.000, 4.000, 5.000 vetët, flas për popullsit, ose 6.000 vetë e shumta. Të largojmë 12.000, po më thënë është shatrat të tëra dhe qytet, po ashtu. Përmenda këta nga krajine Artës dhe e Prevezës, por kemi Ljoshat, që i takojnë përsëri pjesës e pirit të Janinës, kemi Mazarekët, që i takojnë krahinës ku kemi dhe sot fshat dhe vendbanim të madh dhe të zhvilluar të zonës së Çamërisë. Kemi Gërbeshët që janë të evidentuar nga zonë Skraparit, ku ka edhe sot në Skrapar ne gjejmë emigrantë në edhe sot në kohë moderne, me mbiemër Gërbeshi, jo vetëm në Greqi, por dhe në Itali, dhe që janë pikërisht emigruar dhe të larguar këtej. Ka nga zonë Beratit, po ashtu, të cilët largohen dhe marrin Peratus, për shembull, që i gjejmë mbiemër edhe sot, për të mos thënë edhe shumë emra familjesh të cilat janë evidente edhe sot në qytetin e Beratit. Po ashtu ka të larguar nga zona Gjirokastrës, janë Zenevisët, sepse gjejmë mbiemër Zenevisi, megjithëse një pjesë e tyre u konvertuan në musliman, por kjo është një periudhë më vonë. Dhe një numër tjetër përsëri që vijnë nga krajinat e tjera të Korçës, të Përmetit deri nga veriu i Shqipërisë, siç është një prej fisëve më të famshme, që e gjejmë jo vetëm në territoret e sotme të Greqisë, nga ata emigrantë të këtyre shekujve, por të riemigruar më andej nga Greqia dhe në territoret e Italisë, që është fisi i famshëm dhe luftarak Kelmendi. Këto janë një pjesë, natyrisht ka të shumë, po të rinim të bëjmë, unë kam të gjithë listën e mbiemrave dhe të fisëve nga vinë, fatkeqësisht ende nuk është bërë një studim i mirëfillt për të përcaktuar saktësi, sepse dokumentet janë aq të mjafta sa gjenden në mënyrë fare të thjesht edhe vendet nga ata janë shpërngullur, edhe fiset edhe mbiemra, sepse ekzistojnë edhe sot në territoret tona dhe atje ku ata i kanë marrë me vete si mbiemër. Të dhënat e historisë tregojnë se elementi shqiptar në këto kohëra shumë shpejt u gjendi pranishëm dhe i dukshëm në të gjithë territorin e Greqisë, nga veriu në jug, nga Perëndimi në lindje. Por më të shumta vërtetohen të jenë dyndjet në jug, në Peloponez, në zonën e Atikës, në Eubë, si dhe në disa ishuj të njohur. Duke filluar nga shekulli 14, ne gjejmë komunitete ngulime të mëdha shqiptare në zonën e jug të Selanikut, në atë që quhet Thesalia Fushore, Gjiriftëleonit, pasaj në zonën e Ftiotidës, Livadia, që ekziston edhe sot,
Në zonën e Atikës, që ka përqendër Athinën, pra gjithë Atika, Beotia në perëndim të Atikës, Beotia, e cila gjithashtu ka qenë shumë dëndur, ajsa raporti popullsisë Arvanitas që kemë i madh këtu se sa i popullsisë greke. Pasaj zone Korinthit, ku është ismi i famshëm, më tej hymë në Peloponez, ku pastaj kemi Peloponezi u kthye në një, po themi, në qendrën e kolonizimit të shqiptar në Mesjet, ajsa një autor francez në fillim të shekullit, në fund të shekullit 18, madje ky ishte një agent i Napoleon Bonapartit, e quan Peloponezin Shqipëria greke, l'Albani grek. Do më thënë, një term hibrid për të reguar që pikërisht në këtë zonë kishte e shumë shqiptarë. Dhe këtu gjejmë shumic në zonën qëndrore të Arkadis, në Kalama, shumë shqiptarë kemi në zonën lindore, që rref që shef nga Egjeu, dhe këtu kemi kështjellën e Nafplionit, që kishin venecianët, këtu kishte ngulim shumë të madhë shqiptarësh. Më tej kemi në zonën e Mesenis në jug, Sparta e vjetër, po themi. Në kraun tjetër të perëndimit kemi në zonën e Majnës, ku ka qenë pasaj dhe kështjella e Modonit, një kështjellë veneciane, dhe akoma më në perëndim është kështjella e Koronit, dhe ajo një bazë shumë e fuqishme veneciane për shekuj të tërë, e cila ruaj pikërisht nga shqiptar dhe rrethoi nga fshatra shqiptar. Pra, kemi një prezencë kaq masive sa që autorët e ndryshëm, historianët e ndryshëm të shekullit të 18-19, po kujtoj vetëm një Jakob Filip Falmerajer që ka bërë një histori të Greqisë dhe posaçërisht një histori të Peloponezit në Mesjet, thotë që shqiptarët zinin deri gjysmën e popullsisë në këto treva. Duhet teksuar se emigrantët shqiptar u vendosën pajisisht në këto troje, që në disa raste ishin të shkreta, edhe pse disa historian shënojnë se vlehët e zonës së Thesalisë kishin mbetur shumë të pakënaqur nga shqiptarët që kishin nisur të silleshin si në shtëpinë e tyre, madje në disa raste ishin përleshur. Gjithsesi, ajo për të cilën të gjithë historianët bien dakord, thotë se shqiptarët u vendosën në Greqi të ftuar nga hegemonët bizantin, Benedikas apo edhe nga Franco-Katalan. Një dokument i kësaj kohe, i vitit 1400, bën fjalë për shembull menjëherë për një emigracion, për një turm të madhe shqiptare të përbërë nga gati 10.000 familje, thotë dokumenti, të cilët u ftuan në Peloponez nga sundimtari bizantin i Peloponezit dhe i cili pasaj ju dha, si që thash, ju dha toka dhe bëri një marveshje me krerët e familjeve që këta të ofroni shërbimin ushtarak në mbrojtje të zotërimit të ti, ku drejtë të përjashtimin nga taksat dhe të drejtës për të shfrygjuar këto toka që u vu në dispozicion. Pse? Sepse po të shikojmë një dokument, një krisobull të Andronikut të tretë, paleologut, perandorit, a i thot, ftoj shqiptarët në kryesin e prisave të tyre, janë një emigrimet shumë të mëdha në numur, janë nga 8.000, janë nga 6.000, janë nga 12.000, të vendosen në kështjelën në filan vënd, ose në teritoret pranë kështjelës, dhe tregojnë teritoret, fushat dhe ambjendet që ata do t'i kenë në pronësi të tyre, dhe përcakton dhe kushtet ligjore, përse ju marthët? Me kushtin që në rast lufte, ose kërcënimesh dhe reziku luftarak, ju vërtet shmangeni nga taksat, por kini një detyrim që në rastet e kërcënimit dhe nevoja që do të ketë perandoria për ndeshje me kundërshtar dhe armiqtë e saj, ju do të kini një detyruar të mbani kuaj lufte, të paraqiteni në frontin ku thëriteni, dhe të merrni përsi për të gjitha shpenzimet që lidhen me detyrimet ushtarake dhe të luftës nga vetë ana juaj. Por sa shqiptarë u vendosën në teritoret greke në këtë periudhë? Sigurisht që të dhënat të sakta deri tani nuk janë gjendur,
Ato i përkasin një periudhe më të vonë, gjatë pushtimit otoman. Historian të ndryshëm pohojnë se në zonat të ndryshme, sidomos në Peloponez, por edhe në Atik dhe Beoti, shqiptarët ishin aq të shumtë sa që në ndonjë rast e kalonin për nga numri dhe popullsinë vendase, qofshin të gjithë të marrë së bashku, grek, vle dhe slav. Ndërsa ajo që dokumentohet saktësisht në këtë ndërkohë të parë të historisë së shqiptarëve të emigruar në Greqi ka lidhje me rezistencën e tyre në luftime në mbrojtje të zotrimeve bizante. Ka qenë periudha e ndeshjeve të vazhdueshme të Bizantit me ushtri që kanë ardhur deri nga katalanët. Kur themi katalanë, kemi fjalën për spanjollët. Katalanët bile në vitet në fillim e shekullit 14 vinë dhe godasin perandorinë bizantine. Godasin perandorinë bizantine dhe ata arrinë të marrin territorin ose atë që i thonë dukati i Athinës, sepse akropoli ka qenë s'ka pas vend banim dhe aty ndërtuan garnizoni. Të gjithë betejat, po të shikojmë kronikat e luftës, edhe ato spanjolle, bëhen evidente shqiptarët në të gjithë ndeshjet që janë bërë me të huajt. Natyrisht vinë anzhuinët dhe zbresin, vinë sërbët e Stefan Dushanit në mes në shekullit 14, dhe po të shikojmë në shumë nga ndeshjet, më të rëndësishme, është faktori ose elementi shqiptar që është vendosur këto dhe që është i pranishëm në frontet e betejave në mënyrë të vazhdueshme. Dy dekada më vonë, otomanët kishin mbritur në kohët e tyre më të lavdishme, ndërkohë që nga ana tjetër, perandoria e kalbur e Bizantit po numëronte ditët e fundit të mbretërimit. Por pikërisht në Greqi furia otomane do të ndalej. Për abi, taborët e ushtrisë ishin ngushtuar në përparimin e tyre pushtues, jo nga ushtritë e Bizantit, jo nga rezistenca greke, por nga një tjetër farë, nga një tjetër popull, nga një popull i fortë dhe i egër në luftime, një popull që në vena kishte gjak shqiptarësh. Pikërisht duke parë rezultatet e rezistencës si më të suksesshme vetëm në Peloponez, ku barën kryesore të kundërshtimit të pushtimit otoman po e mbanin shqiptarët, perandorët e fundit të Bizantit kthejnë vështrimin dhe mendjen pikërisht këtu. Madje një prej këtyre krerëve të fundit bizantin për të mikluar shqiptarët bën një gest të pabesueshëm. Është kjo arsyeja që tamam në këtë kohë në mesin e shekullit, do të thonë gati disa 4-5 vjet përpara rënies Konstantinopolis, paleologët e zhvendosin kryeqytetin e tyre, i cili po thuaj kishte ditë të numëruara, dhe kthehen dhe vendosin, ndërtojnë kryeqytetin e ri të tyre në Peloponez, në një qytet vogël i cili tani është i rënuar, po thuaj, që thritet Mistra. Pra paleologët vendosën fronin e tyre, e zhvendosën nga Konstantinopolja, Azia e vogël, dhe vinë e vendosen në Peloponez, në qytetin e Mistrës. Vendosen këtu sepse siç dihet Mistra ose Peloponezin në tërësi, ishte një nga vatrat që ruante ende me forcën e armëve dhe të qendresës së kryengritësve Arvanitas, territore të tëra të çliruara, ende pa rënë në pushtimin osman. Ka është një qendresë heroike, veçanërisht epopeja e Peloponezit dhe qendresa e Arvanitasve e shqiptarëve në Peloponez është një histori jashtëzakonisht e gjatë. Është një kapitull shumë i madh. Ky është edhe shkaku dhe faktori kryesor që detyroi vëllain e perandorit bizantin, Kantakuzenin, të vijë bile të shkojë dhe të takojë përpara vendosjes këtu kryengrisit shqiptar. Kryengrisi shqiptar i takon, u ofrohet, bisedon me ta duke u njohur vlerat e jashtëzakonshme ata që kishin për qendresën antiosmane, që padyshim ishte edhe në interesin e tyre, dhe arrin deri atje sa timi për të mikluar dhe për të mbajtur afër për shkak të atij kontributi dhe atyre vlerave që ata kishin, ai detyrohet të ndrojë edhe emrin nga Kantakuzino që kishte, si vllai perandorit, domethënë dera perandorake, njeriu që do ta merrte fronin së shpejti, e kthen në një emër shqiptar të njohur, Gjim, ndërsa e shoqja e tij, Maria, edhe ajo e ndron emrin me një emër shqiptare të njohur të kohës, është Kuça ose Kuça. Në qoftë se doni që ti referohemi në mënyrë të drejtë për drejt, autorit që e citon burimin është Costa Biris, është një autor shumë serioz që ka një studim monografi të gjatë për Arvanitët, po t'i referohemi në mënyrë të drejtë për drejtë dokumentit, në bënd të njërë sam poshtë. Jana qerdisi dhe perisotero t'i në mbistosini që agapitus dhe për të fituar edhe më shumë besimi dhe dashurin e tyre, alakse të onoma, ndryshoj emrin, Manuel Kantakuzino, që të ekan e gjinos, dhe ndryshoj emrin e ti nga Manuel Kantakuzino në gjin, opos që i gjine ka tu, ashtu si kurse dhe shoqa e ti, apo Maria, nga Maria, e gjine
kuqas, u bë kuqa ose kuqa, emër dhe ky shumë i përdor tek vajzat ose gratë shqiptare të periudhës së mesjetës. Por nuk ishte e thënë që shqiptarët e Greqisë të mbanin të vetëm gjithë peshën e furisë otomane, sepse ata nuk e kishin avantazhin e të qenit në vendin e tyre, nuk ishin favoret e Gjergj Kastriot Skënderbeut, bashkombasit të tyre, e cili në të njëjtën periudhë kohore po shkruante epopen më legjendare të shqiptarëve. Për më tepër shpejt bizantinët do i tradhtonin shqiptarët e Peloponezit. Historia thotë se kur me pushtimin e Konstantinopolis më 29 maj 1453, Bizanti ra, vëllezrit Paleologu u bën gati dorëzonin Sultan Mehmetit të gjithë Peloponezin. Por shqiptarët nuk ranë dakord dhe ngritën krye duke bërë aleancë me Manuil Kantakuzinin, një kundështar të Paleologëve. Kjo aleancë bën që trashëgimtarët e fronit bizantin, Paleologët, të bashkojnë forcat me Mehmetin kundër shqiptarëve, t'i shpartallojnë dhe pas një rrethimi të gjatë marrin 10.000 pengje, por kishte edhe më keq. Kronisët Osman thonë që në vitin 1458, kur u bë një sulmi fuqishëm i një ushtrie të organizuar turke në drejtimin e Tursun Pashajt, ata ndeshën e qëndres të ashpër në Peloponez, një ismin e Peloponezit, ku ishte ngritur edhe një mur për të ndaluar, si thuash, dyndjen e turqve, dhe turqit vran aty një numër të jashtëzakonshëm shqiptarësh, dhe me kokat e tyre, rreth 10.000 koka të prera, ky Tursun Pashaj ngriti një pirg me kokat e shqiptare. Këte e japin jo vetëm kronisët Osman, këte e japin e burimet, si thua, veneciane. Pra, kemi të... Ky është një tregues, do me thënë, se kush që ai vërtet faktori cili i qëndroj ardhjes së turqve. Duke shfrytzuar rastin pra rrëzimin e perandorisë bizantine, Republika e Venedikut shpejton të gëlltisë sa të mund nga territoret e saj. Pikërisht në këtë periudhë shqiptarët e Peloponezit, që në këtë kohë quhej Moreja, tashmë kundërshtar të patjetërsueshëm të otomanëve, por edhe të tradhtuar nga bizantinët e fundit, piketohen nga venecianët si aleat të mundshëm. Në këtë situata të shekujve të mëvon, kur Bizanti fillon dhe goditet nga perandoria osmane, osmanët, dhe turqit fillojnë të pushtojnë territoret, të tkurin Bizantin, të lëkundin vetë ekzistencën e tij, të pushtojnë territoret e Greqisë, të arbërisë, ata godasin në të njëjtën kohë edhe këto qytete që kontrolloheshin dhe administroheshin nga venecianët, Argosin, Nafplion, Koronin, Methonin e të tjera. Mirpo venecianët ishin aty brenda të pakët në numër nëpër këto qytete kështjella, ndërkohë ndiqnin zhvillimet politike dhe ushtarake në vend dhe shikonin që qendresën më të madhe dhe vendimtare antiosmane e bënte elementi shqiptar në territoret e Peloponezit dhe në territoret e tjera më gjerë. Duke ditu faktin që ata vetë me atë numër të kufizuar nuk mund të kontrolonin ose të përballnin fuqinë osmane që godiste, është shumë interesante, gjejmë dokumenta që proveditorët ose guvernatorët venecian të këtyre qyteteve i dërgojnë senatit Venedikas dhe i kërkojnë për herë të parë që të mobilizojnë dhe t'i kthejnë ushtarak të tyre kryengritës shqiptarë. Dhe çuditërisht, tamam në kohën e goditjeve osmane të këtyre qyteteve të venecianëve nga osmanët, ata kërkojnë dhe Venediku ose Senati u ka miratuar mobilizimin kundrejt parave të kryengritësve shqiptarë për të mbrojtur kështjellat dhe qytetet bregdetare veneciane. We'll be right back.
Pushtimi territoreve të Arbërisë dhe të Peloponezit nga otomanët dhe politika e tyre agresive me rebelët Arnaut duket se krijon pasiguri nga ato që çojnë drejt valve të reja të migrimeve. Këtë radhë, adheu i ri një pjesë të këtyre shqiptarëve do të ishte Italia. Për këtë radhë të fortë njerëzore, për këtë aleat të vjetër dhe heroin të mbrojtjes së Krishtrimit, italianët i hapën dyert pa pikën e mëdyshjes. Për shkak të akmarrjes së madhe osmane, e cila në këtë kohë vjen dhe ngushton rrethimet, detyrohet të emigrojnë dhe shkojnë në territoret, në fillim në Venedik dhe pastaj në territoret e Italisë jugore, në Kalabri dhe më gjerë. Ne i gjejmë të gjithë emrat e atyre që luftëtarëve që kanë ikur, kanë emigruar, dhe është një pjesë madhe e emigrantëve që kanë themeluar vendbanimet në Kalabri, nuk janë vetëm të ardhur nga Shqipëria, por janë të shkuar nga Peloponezit e nga territoret e Greqisë shqiptare, të këtyre territoreve që kishin lindur aty ose kishin një brez ose dy breza, dhe vendbanimet që ata krijuan Italinë jugore mbajnë emrat e shumë ose kujtimin e shumë vendbanimeve në Peloponez. Për të gjithë ne është e njohur kënga që simbol për arbëreshët e Italisë që këndojnë moje bukura more. Dhe në fakt nuk e dinë që moreja është Peloponezi, është emri që Peloponezi mbante në mesjet. Për fat të mirë, arbëreshët e Italisë kanë pasur mundësi të konservojnë dhe të mbajnë gjallë traditat dhe njëkohësisht historinë e prejardhjes. Si këtë këngë, 600 vjeçare që rrëfen mallin e madh, por edhe hidhërimin për largimin e kushtëzuar nga Morea apo nga Peloponezi sotëm. Ja si e kanë konservuar në memorie këtë detaj historik banorët e komunës Marshqitës, një nguim arbëresh në Italinë e Jugut, i populluar dikur nga paraardhësit e tyre shqiptar të mbritur aty më njëherë pas rënjes në vitin 1535, në duar të turqëve të kështjellës së Koronit, që gjendet në jug perëndim të Peloponezit. Invece dopo la caduta di Corone nel 1535 seguirono appunto i coronei che provenivano dalla città di Corone, l'unica roccaforte a cadere sotto il dominio turco. Por shqiptarët e kishin gdhendur ndërkohë në memorjet e Europës figurën e tyre si luftëtar, nga më të zotët që historia kishte prodhuar ndonjëherë. Prandaj edhe shtetet të ndryshme nisur nga Venediku, por edhe Franca dhe Gjermania nxituan të përfshinin ushtritë e tyre. I quanin stratiot apo stradiot. Dhe të kishe një kontingent stratiotësh shqiptar në ushtri, do të toshte të fitoje, dhe sërisht vetëm të fitoje betejat me kundërshtarët. Kur Peloponezi dhe Greqia e tërë u pushtua nga Osmanët, shumë prej këtyre krerve që quheshin stratiot, pra ushtar, u morën nga Venediku, por dhe nga mbretëria e Napolit, dhe u angazhuan në ushtritë e tyre dhe krijoni, si thuash, atë lulen, pjesën kryesore të ushtrive. Venediku, për shembull, luftrat e tij kryesore në Itali me principatat rivale si me Milanon, për shembull, ose edhe me vetë francezët në fund të shekullit 15, i ka bërë pikërisht me stratiot shqiptar, të cilët një pjesë e mirë vinin pikërisht nga Peloponezi dhe nga Greqia, nga ta Arvanitasit. Kanë qenë jashtëzakonisht të pëlqyer dhe me një aftësi të veçantë, veçanërisht repartet e tyre kalorsiake që përshkruhen edhe deri kuajt që ata, si kujdeshe si, dhe si i trajtonin kuajt gati-gati si perëndi. Dhe në fakt, nuk ka qenë thjesht kështu një lloj romantizmi, pa duket që kanë qenë më të suksesshmit në frontet e betejës, prandaj kanë qenë edhe më të pëlqyerit. Përmendën në frontet e, për shembull, kur repartet osmane zbresin në veri në Alpe Triestine dhe zbresin në Friuli, beteja vendimtare e latinëve në repartet vendimtare që vendosën fatin kundër osmanëve të mos avanconin drejt Venedikut, janë repartet e stratiotëve shqiptar. Përmendën repartet, përmendën komandantët e tyre, përmendën emrat e tyre. Kështu stratiotët shqiptar bëhen të njohur në Evropë. Madje fenomeni i tyre studiohet në literaturën ushtarake. Më i famshëm nga të gjithë sipas historisë ishte një farë mërkur bua,
nipi një prej komandantëve shqiptar të kryengritjes në Peloponez. Nuk ishte asnjëherë më tepër se 600 kalorës, por kur shkonte mërkur bua me 600 shqiptarët e tij, atje shkonte edhe fitoria. Në aleancë me venecianët, mërkur bua në krye të shqiptarëve të tij shpartallon në vitin 1466 fiorentinët dhe më tej edhe milanezët, por edhe francezët e mbretit Karl të 8. Pas kësaj kalon me aleancë me francezët e mbretit Ludovik të 12 dhe shpartallon spanjollët. Në vitin 1506 i dërguar nga francezët, mërkur bua i shpëton kokën Papa Juliusit të dytë, duke shpartaluar forcët e revoltës së tiranit të Bolonjës, Giovanni Bentivoglio. Me njërë më pas, bua shfaqet për krah perandorit Maximilian të parë të Gjermanisë, ku shpartalon forcat rebele të perandorisë dhe më tej godet dhe fiton edhe mbi isha latët e vetë, venecianët, e kështu me radhë. Përmbledhur më shkurt, në Europën e viteve 1490-1530, ande nga shkonte mërkur bua me shqiptarët e vetë, ande shkonte edhe fitoria. Evropianët e kanë quajtur atë si generalin më të graduar në histori, ndërkohë që një historian grek, Koroneu, e vlerëson mërkur buan si pasardhës të Piros të Epirit, dhe Trim si Akili, Hektori, Enea dhe Aleksandri i Madh. Gjithsesi, pavarësisht krahasimit me këta emra të mëdhenj, valle në të njëjtën mënyrë në Evropë, pak përpara mërkur buas, e kishte hedhur vetëm Skënderbeu i Madh, i thirrur për ndim nga aleati i tij, Ferdinandi i Parë i Napolit në vitin 1460. Sa nuk do bëni përshkrim shumë të kujdesshëm dhe detajuar të strategjëve shqiptar. Që nga veshja, pajimi i tyre ushtarak, kuajt që mbajnë, tualeti i fytyrës dhe i flokëve në detaje. Dhe i përshkruan me tipare të disi të vrashta të fytyrës, të cilët në momente të një impenjimi maksimal të ata të kalindatën. Të gjithë përshkruajnë faktin që në pjesën e parë flokët i ruajnë dhe lënë flokët e gjatë nga mrapa. Një zakon i lashtë të thotë ky, që në një studius i më vonshëm, thotë kjo për cilët nga antikiteti i hershëm, kur luftëtarët e betejave të famshme të e bënin këtë, me qëllim që kundërshtari në qofse i kupuste kotë mos i kapte për flokësh në krye, ose në ndeshjet balë për balë, dhe këto i lidin vetëm për bukuri nga mrapa, gjë që ka ardhur dhe të karvanitë dhe rivon. Por edhe pse shumë nga shqiptarët e Peloponezit dhe të tjerë emigruan drejt Italisë, kjo me sa duket nuk e zvogloi prezencën e arvanitëve në Greqi. Dhe aq të shumë dhe të shpërndar ishin shqiptarët në gjithë vendin, sa shpesh u thartuhuaj zhgënjeshin, por nuk u dilnin parasyve grekët e imagjinatës së tyre të hipnotizuar nga rëfimet e Homerit apo Eskilit. Ata vinin për të gjetur grekët këtu dhe ndeshëshin pikërisht tek elementi shqiptar arvanitës. Dhe shumë prej tyre me çudi thonë, flasin për takimin me ta njerëz të cilëve nuk ja u dinin gjuhën. Po kujtoj për shembull kujtime të një murgu dominikan francez që erdhi nga vitet 1640, vizitoi Athinën. Athina në atë kohë nuk ishte Athina e sotshme sigurisht, ishte Akropoli dhe ishte ajo lagja plaka në rrëz të Athinës që sot e kësaj dite banohet me arvanitës, dhe ka qenë tërsisht e banuar me arvanitës. Dhe i tregon se si duke shkuar dhe duke marrë shënim disa mbishkrime greke të vjetra të lashta në rrëz të Akropolit, ju ofruaj një shqiptar trup mafa, i cili e pyeti çfarë bënte, dhe ky tha që unë po marrë shënim këto mbishkrimet e vjetra, kurse i tha jo, ti e spiun, ti agent, edhe e mori e qërët e komandant i garnizonit, do me thënë, shumë tipike kjo edhe ky mosbesimi ose vigilenca, ndajtuajit, që shqiptarët e kanë një qik edhe në gjaksit thuash. Shikoni këtë hartë të dizenjuar në vitin 1861 nga historiani skocez George Finlay, një bashkohës, mik dhe bashkuthari Lord Byronit në trevat shqiptare dhe greke të kse periudhe. Prezenca e shqiptarëve në territoret greke është shënjuar me ngjyrën jeshile. Në vitin 1461, kur u bë regjistrimi i parë osman i këtyre trevave të Peloponezit, të Veriut dhe të Qendrës, se jugu akoma nuk ishte rënë në dorë të osmanëve në atë kohë, i cili nga 195 fshatra që regjistrohen në këtë regjistër, prej tyre 150
janë shqiptare, thuan fshatra shqiptar dhe jepen dhe emrat të cilat janë emrat e banorve, janë krejtësisht shqiptar. Do të thënë, ky është proporcioni. Edhe dietarë të ndryshëm evropian e kanë vënë re fenomenin e zvoglimit të elementit grek në këtë periudhë. Kështu për shembull, Jakob Falmerayer, një historian gjerman, nga më të njohurit, por edhe nga më të anatemuarit nga historiografia greke, pas udhëtimit të tij në zonat të Greqisë, ka shkruar në këtë mënyrë në muajin shkurt të vitit 1834. Etër Atika është e populluar nga njerëz shqipfolës dhe në kryeqytet gjem njerëz që e din greqishten vetëm sepse u nevojitet. Në Beoti përjashtuar tri lokaliteteve, vjetre e njëta gjendje. Falmerayeri për këtë shkak Atikën e quan Shqipëria e Re, ndërkohë që për Moren, pra për Peloponezin, shkruan se është banuar në 2/3 nga shqiptarët. E njëjti historian gjerman, sipas llogarive të veta, ishte i bindur se në këtë kohë në Greqi kishte parafërsisht 2 milion grek, e sërish po 2 milion shqiptar. Të gjithë ata, po themi, iluministë që në joshjen e qytetërimit të lashtë grek në fund shekullit 18, fillimi shekullit 19, vizituan Greqinë. Po them që nga Bajroni që ne njohim, Hollandi, Martin Liku, e plot të tjere, deri te Chateaubriandi francez, apo diplomatë dhe shkrimtar i shquar, kanë ardhur dhe flasin në kujtimet e tyre, të gjithë flasin për shqiptarët. Chateaubriandi tregon se sikur shkoi në kepin e Eleusion, që është në andaj nga lindja e Athinës, që shef në drejtim të themit të Egjeut, u sëmur dhe jetën ja shkëtoi një grua arvanitase në një kalibe të varfër, e cila u kujdes për të dhe shkëtoi dhe i thot me mirënjohje pikërisht këtë episod të tij të vështirë, ose është një tjetër gjerman, Bartoldi, një udhëtar që gjithashtu në fund shekullit 18 vizitoi dhe u ndodhi dhe ai në këtë zonën e Livadias, që është në veri të Athinës, dhe e tregon me shumë simpati takimin e tij me shqiptarët, me arvanitasit në një fshat, cili ti përmende emrin, dhe e tregon dhe zakonet e tyre se si e pritën te shtëpia e kryetarit fshatit, po themi, njeriu më të shquar të atij fshati, po aty u mblodhen të gjithë fshatarët dhe aty vinin dhe thë, i bënte përshtypje edhe gratë, edhe vajzat të reja të cilat flisnin një lloj si burrat, pa tek liv, do më thënë, menin pjesë në biset, madje i flet me shumë simpati për këto vajzat e reja shqiptare, të cilat banin flokët thoshte me gërshet, banin atë vargun me para, me para floriri, apo jo, të cilat të ngullinin, thotë, dhe kishin e një qëndrim dinjitos, të është e me një shtyrje të qafës mbra pak shumë. Do të thëmë për një përshkrim jashtë zakonisht simpatik. Gjithsesi, kulmin e këtyre pohimeve të pazakonta për veshët e atyre që nuk e njohin historinë, e zë një pohim i mbretit Gjergj i parë i Greqisë, i cili ishte me origjinë nga Danimarka. Ky njeri i cili filluar që nga vitin 1863 do të printe grekët për 5 dekada deri në vrasjen e tij në vitin 1913, sipas historianëve ka deklaruar se arvanitët, pra shqiptarët, përbënin shumicën e popullsisë së Greqisë. Prania e arvanitasve në shtetin e sotëm grek, të atëhershëm dhe sotëm grek, është shumë e madhe. Për të qenë korrekt do doja të referohesha një prej citimeve konkrete, të dhënë nga një prej